më kujtohet në atë kohë, ka ndodhë për shkakun me të ardhmë musafirë dhe të mos kemi kafe ose sheqer në atë kohë. Kështu ka qenë mas viteve 50-ta dhe nana më thonë të shko te Marta. Marta një fqinje kroate dhe thonë të pak sheqer ose kafe. Edhe ka qenë ajo shumë indikative që ku majtë me më kalonë bres, nëse nuk e ka pasur për shumë me të avon një kafë, filxhan shëqer ose kafe, ose një mjetë për punë, një të furkë ose diçka, ka thonë prit pak, ka shku të fqinjë një tjetër kroat, ta ka siguru dhe ta ka sjellë. Me fjalë tjera, nuk të kanë këthyje pa të shërby. Ajo është vlerë, njerëzore, universale, është ashtu.